U pendova ti vazhdon. Për shembull, tash mos ta bëj shembull duhanin, cigaren, se kemi shumë. Po u pendova dhe bi cigare sa cigare në gojë, thotë valla. U pendova, po ti. Ku ta ku nda kena me marr vesh ku e pendu bidonit. Shumë lehtë, se s'kena me po me cigare marr. Për shembull, se kjo është shembulli më i qartë, se ka shumë shembuj të gjunave të tjera që do shënojnë më të mëdha se duhani, po për më kuptu më mirë domon. Cigare në gojë u pendova te Allahi. Ama se ka shihmi gjë, u pendova te Allahi domon. Kesh ardhe pse po e pi, ta gjujsh mbi gojë më një herë, edhe ta vendosesh që kurrë më mos më u kthej. Çi kjo është pendim?